Ambasadoria Shëbas në Shkup Angela Ageller është e bindur se procesi në të cilën është e përfshirë kompania Bechtel është tërësisht transparent dhe ligjor, nga se, thot ajo, kjo është mënyra në të cilën funksionon kjo kompani. Në të kundërtën, nuk do të ketë projekte çdo ku në botë dhe disa në rajonin e Ballkanit Perëndimor. Ageller në një intervistë për MIA shprehu keqardhje për faktin që opozita pa poseduar fakte dhe informacione po e kritikon projektin, duke theksuar se këtë e bën për shkak pikëve politike. Vlerësoj se shumë dëshpruese ajo që ata në opozit kritikojnë pa fakte, ose kritikojnë për shkak se nuk kanë informacion. Këtë e bëjnë thjesht për të qenë kundër qeverisë, por kjo është punë opozitës. Por njëkohësisht jam tërsisht e bindur se procesi në të cilën është përfshirë Bechtel është tërsisht transparent dhe ligjor, sepse ata punojnë në këtë mënyrë. Ndryshe nuk do të kishim projekte në tërë botën dhe disa këtu në rajonin e Ballkanit Perëndimor. Ageller tha se qytetarët e këtij vendi do të jenë shumë të gëzuar kur do të kompletohen koridoret 8 dhe 10D. Në intervistën për agjensinë e lajmeve MIA, ambasadori amerikane është prononcuar edhe për përmbajtjen e letrës drejtuar organeve gjyqësore dhe të ekzekutivit për raportet Shkup-Sofje, për listën e zezë të Shëbas, për vizitën e kryeministit Kovacevski në Washington, për mediat dhe të ngjashme.